Kampionati shqiptar i basketbollit për meshkuj ka arritur fundin dhe Teuta Basket është shpallur nën kampione. Sezoni 2023-2024 për ekipin e Teutës përfundoi mbrëmjen e së shtunës në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës dhe djemtë e detit u shpallën nën kampion pas serive finale. Ky sezon ishte tepër sfidues pasi skuadra u rinovua tërësisht, me shumë lojtarë që shkuan në skuadra të tjera rivale, çka e dobësoi ekipin. Nga ana tjetër dhe përkraja financiare nga institucionet vendore u përgjysmua, duke u dhënë prioritet ekipeve të tjera që nuk arritën të kualifikohen as në play-offet e garave të tyre përkatëse. Këto sfida, djemtë e detit treguan karakter dhe dinjitet në çdo ndeshje të luajtur, duke luftuar si të barabartë me gjithë kundërshtarët dhe duke kaluar pritshmëritë e çdo eksperti dhe tifozi të basketbollit shqiptar. Shpallja nën kampion është përshëndetur nga mbështetësit në të gjitha rrjetet sociale, ku skuadrës i është uruar suksese në sfidat e ardhshme. Hey,